para tri javësh është lansu një projekt shumë i veçantë nga një grup i djemve që quhet Peak Jobs. Qëllimi i këtij projekti është që në fakt me lecu jetën e shumë të rinjve, po ashtu dhe personave të tjerë që ndoshta punojnë, po ndoshta edhe që nuk punojnë, e që ta kenë mundësinë që ata në çdo ditë, në çdo kohë të gjejnë punë për pak orë, për pak javë ose ndoshta edhe për disa muaj. Një ndër këta djem është Erik Zhubi, që këto me neve edhe kam na tregu pak a shumë se qysh ka shkuar procesi i krejt këtij projekti. Ç'kemi Erik? Faleminderit shumë që jemi neve. Faleminderit Beatrisa, mirë se u zgjedha. Okay. Më tregon fillimisht se çfarë profesioni ke bashkë me kolegët, me shokët e tu që e keni filluar këtë projekt? Në përgjithësi fokusi jon është në teknologji, që aty e kem pasionin ton, që aty domethënë gjithçka që bëjmë është në çat pjesë. Mundohemi me pru sa më shumë inovacion, mundohemi me shfaqat pjesën tonë kreative në atë pjesë, edhe peja soj pjesën në kemi ardhe të Peak Jobs. Do thot, ideja e platformës është që në momentit që ndoshtë ta ki shumë kotë lirë, ose po e shetë që nuk e kemi aftu shumë pagën, ose qka do tjetër, mund është në gjithdo kohë vetë me apliku të kjo platformë dhe me gjithë një punë qëfar e do. Shumë e vërtet. Fakt, Peak Jobs e kemi njësë si ide që qysh mundëm me personat profesional ose personat e pjesa edhe e domethën zhvillimit të softwareit ose zhvillimit ose programimit ose dizajnit dhe shumë aspekteve tjera e kanë mundësinë në botë që më shumë të punojnë kur dojnë edhe e kanë mundësinë që më punojnë me orë, me ditë, me javë, me muaj. Na ideja ka filluar që çysh mund me prushtën në pjesën tjetër që 70% punëtorëve të tjerë në botë, të cilët nuk e kanë hala digitalizimi, ose nuk ka arrit hala digitalizimi. Edhe çka kemë bënë është që nëse je qoftë student, qoftë person i cili e ka një punë për dënë me punu hala, qoftë person i cili nuk është komplet i pa punë, ose e ka lonë një punë, ose ka pas një problem, me një punë caktume, mundet me hi në Peak Jobs dhe mundet me punu kur dënë. Qoftë një ditë, qoftë një orë, qoftë një avë, qoftë një muaj. A ju ka shty kjo ndoshta ma shumë në bazë të eksperiencave që i keni pas ma heret si aplikus në puna ndryshme, përvojave në punë dhe eksperiencë keqa të këtu me shefin? Në fakt, shumë persona punojnë me një punë që nuk e dojnë, ose nuk ju pëlqen, hinë në disa emocionet të në cilat, ose shumë nëse aplikojnë në shumë punat të ndryshme, e nuk i pranojnë, mendojnë që nuk dinë, mendojnë që nuk jenë për punat ndryshme, ka probleme me një prënartë saktumë, ka probleme me një punë saktume, e na kemi doshë që atë të në persona me jopë qatë lirinë. Duhon, edhe nëse ti nuk ka të të pëlqy një punë, veçhin Peak Jobs, sot mund është me gjithë punë, nesër mund është me gjithë punë, në fund të javës mund është me gjithë punë. Ideja është që me të hapë qatë liri, dhe më hënë, qështë dhe që ti e kijat pjesën e jetës tone, mund është me shfitzu. Shumë persona ka një punë, dojnë me punu hala, dojnë me po ma shumë parë, e kanë mundësin me hi në Peak Jobs. Shumë persona dojnë me shku në fakultet, po s'dojnë me shku s'do ditë punë me orar plotë, e kanë mundësi me punu veç vikend, e kanë mundësi veç një ditë, e kanë mundësi veç dy ditë. Do thonë, ideja është që ti e shfrytëzon kohën tonë e qështë ti donë. Përsa kohë të shkurt mundet me më pranu mu platforma, që me ditë kur mundem ja fillu sot punës? Nëse ti donë me punu këtë javë, në fund javë, hinë sot edhe shë puna për shumë pas nesër, ose në fund javës, ose javën ashme. Edhe ti veç aplikon. Në momentin ku aplikon, automatikisht bizneset e marrin aplikusin e i shohin të gjitha dhënat tuaja. Edhe ku i shohin dhënat tuaja, ata mundu me vendosë se cilin me prandu. E brenda ditës a ka mundësi? Brenda ditës ka mundësi, po. Për shembull, nëse ti ideja është që na po japim një kohë që brenda 12 orëve, të paktën 12 orë përpara më shumë me zgjedh personin për momentin, edhe një 12 orësh është i masë e mjaftushëm që më jap mundësinë edhe biznesit që mund të më pranoj. Domthonë, sot për nesër mundesh më punu. Sot për pak më vonë, mas dite, mas 12 orëve mundesh më punu. Nëse vesh pranohesh, automatikisht mundesh më punu. E sa ka pas aplikues deri tash? Për momentin që i në fakti ka kalu për shmëri tona, janë dikun 7.000 persona që kanë hy në numëri mirë. Numëri mirë edhe 7.000 punëtorë cilat janë shumë të gatshëm me punu, që është diçka që tregon që në Kosovë ka
shumë punëtor, ka të gatshëm me punë, nuk është problemi, edhe nevojë për punë, nuk është problemi që po e thonë punëtor s'ka puna, e punëdhënësit po thonë s'ka punëtor. A keni mujtë me vrej deritar se çfarë profesione ma shumë po i zgjedhin? Po, na jemi të fokusum në industrit si shitjen me pakicë, shitjen me shumicë, prodhimi, pjesa e distribucionit. Qëtojnë aspektet që na i targetojnë për momentin, jënë shumica e punave, në Kosovë, më thonë. Disa për profesioneve, për shembull, janë profesione që nuk kërkojnë eksperiencë, është si depoist, domethënë palues i raftëve, person në ndihmës në kuzhinë, edhe aspekte ndryshme të cilat nuk kërkojnë eksperiencë, që është shumë më mirë për personat që veç kanë hyrë në tregun e punës, më thonë. Pranohen shumë më lehtë. Shumë më lehtë, domethënë vetëm mjafton me pas vullnetin edhe paguhesh më një herë pa eksperiencë. Ka profesione të tjera si për shembull fotograf ose profesione të ndryshme që kërkojnë pak më shumë domethënë eksperiencë, ose për shembull mund të më kërku kuzhinier, mund të më kërku edhe domethënë persona në industri të ndryshme që qoftë në prodhim, qoftë në distribuim, qoftë në shitje me pakicë shumicë si në ark etj. Atje që kërkohet pak më shumë me ditë ose një eksperiencë paraprake që më ditë çysh me e bo çat punë. Kështu që të dy palët mund të më hi, ti domethënë mundesh më hi si person pa eksperiencë edhe ngadal më shku tu e fitu eksperiencë brenda epit që më mujt me e shfaqë vetën tonë edhe më shku tu punu puna të cilat paguen më shumë, puna të cilat kërkojnë pak më shumë eksperiencë edhe ti vetë gjen vetën pastaj në mërënda platformës. Pun kërku e s'pas kemi, po biznesët, sa për janë gatshme me ju besu edhe me bashkëpunu me juve? Biznesët, ne i kemi në platformë disa për bizneseve ma të mdoja në Kosovë. Biznesët në fakt janë shumë të interesume. Dishka që na po mundohemi me ju të regu është që kjo qështja fleksibilitetit edhe qysh disa për vendeve europiane e kanë zgjidhë. Po shojmë në Kosovë që është një debat i madh, s'ka punëtor, po dalin jashtë, nuk kemi mjaftueshëm e tjerë etj. Në fakt në Kosovë kemi rëni shumë të madhe. Është një 60% ose 65% që është në moshën në më pak se 35 vjet. Edhe ka shumë persona të interesuar. Tash që kjo ka qenë ideja qysh me ja tregu një biznesit që nëse ke problem me një punësim, po do me i punësu 5 vetë, 10 vetë, s'po gjenë persona me orar plotë. Ndoshta nuk është problemi që s'dojnë me nuk po gjenë, po është problemi që dikush po dojnë me e përvu para për kesh punën. Mund është mi marë për një javë, një mujë, dy javë. Edhe momentin kër i mërë ti, edhe ata e shojnë punën, edhe ti ishe punëtort, edhe se cili ishe një vetën a javlen apo a s'javlen. Po, qështë duhet me shkarku aplikacionin, qështë me apliku, a është i kompliku ma po i thjesht për krejt moshët edhe për krejt qytetarë ndoshta? Nëse keni përshamë iPhone në App Store, Peak Jobs, është në një search edhe veç e merë një aplikacionin, është falas për gjithë. Në Google Play Store, nëse keni përshamë Android ose Samsung ose firma të ndryshme të Androidit, në Google Play Store shkruani Peak Jobs, një itë shkarkoni aplikacionin, është komplet falas, i visi plotësoni disa dona, mundeni mi pa punat edhe pa u regjistru, por nëse veç doni më apliku, duheni me u regjistru, i keni detajet personale cilat i jepni, edhe janë eksperienca tua nëse veç ke, kishë qenë mirë me i fut gjitha eksperienca që i ke, sepse është ma lehtë me u pranu në punë. Kërkohet një foto e juja nëse veç dani me publiku edhe ajo ja letëson bizneseve që me mujt me bu përzgjedhje më shpejt. Ka që thjesht është që është CV-ja jote, faqen kryesore, ishe të gjitha punët, të gjitha punët janë me lokacion, të gjitha punët e kanë emrin e biznesit, të gjitha punët e kanë përshkrimin e punës, të gjitha punët e kanë çmimin, ose pagën, sa paguen për orë. Çka e dëllon Peak Jobs prej platformave tjera? Se cili biznes ose kompani e vlerëson punëtorët, këtë punëtorë dhe ka një vlerësim të gjithë mund më pranu se cila kompani e shë vlerësimet e punëtorëve, edhe një kësështë mendoj që në momentin kër punëtorët i vlerësojnë kompanit e regulon shumë procesin e punës, e regulon shumë kompanit, e rimendojnë edhe marrin vlerësime edhe për i punëtorëve se si po shkën kërë procese, mendoj që stojnë disa për aspekteve që na diferencojnë me kompanit tja. Erik, faleminderit shumë për këtë bisedë, vetëm suksese juve në projektin e ri. Faleminderit shumë, Beatrisa, ishte kënaqësi.